Miq, do vjen me pas fituesja Talent Show të vitit që shkoj, është Ilirida Ismaili, Ida me mua në sken, ajo që pushton çdo sken me 007-in, poezinë e saj. E, miq mirë dashur, me mua është një poetë tjetër. Emri saj është Mimi, Mimoz. Ajo është lule plot dashuri, është lule plot shpirt, e sjellin në sken Mimoza Milorusi! Hajde, Mimi! O, Mimoza, duke shë veçan, skena për ty. Mimoza Milorusi me neve. Mimoz, do ndimaj me mikrofonin unë, më trego për gjithë njerëzit poezia. Qa është për ty? Poezia për mua është frymëzim. Frymëzim? Është dashuri, është ndjenjë, është respekt, është gjithë shka. Hajde, thuaja, Mimoz. Nënës. Ua, tu pas e godit. Edhe gjajmë. Më mori mali të dëgjoj zërin tëndë, të ledatoj dua, si dikur, ti mua. Mali më mori të më kapësh flokët, e nga dalë të më thuash, bizë të dua. Tani më mungon aroma jote nënë, aromën tënde dua nga afër të shioj, edhe pse ka qafër mua më mirë mali, me e cejaket e tua, ah, sa dua ti dëgjoj. Sot zdi pse më kujtua a i zëri yti ngroht, dhe tani që jam rritur ti më shoqëron, se dashuria e nënës më jep jetë mua, sa dua vërtet në krah të të shtrëngoj. Atëherë edhe gjumi leh të do më marë, në prehrin e nënës dua të qëndroj. A e diti nën që sot s'po gjej fjalë, të hapë zemrën time të shkruaj për ty, për ty që je vetë dashuria në tër planetin, për ty moj e shtrenjta drita e syve të mi. O nën, sa her jam lënduar, fjala jote mua shpirtin ma qetson, ti e perëndia e shtrenjta ime, në gjunjë të përulem e me shpirt të pështoj. Flokët janë zbardhur, ndaj më falë në naime, ndoshta ndonjë fije nga unë është dhurat, të dua sa jeta këtë a e di, e them me vargje, me plot dashuri. Në çdo fest kur gëzoj, e shtroj tavolina, gjithmonë shikoj vendin ku do ulesh ti, më ka marr malli për ty o jeta ime, gjithmonë më ngon vendi ku do ulesh ti. Unë sot hodha vargun për të gjitha nënat, e kudo që janë dita dhe një mi, unë shkrova për mallin që ndjej për nënën time, dhe pse s'do mundet fjalë të gjej njëri. Jem rëkullushme. Jem rëkullushme. Oh, te për e artikuluar mirë, shumë bukur. Faleminderit. E të dukë super. Faleminderit. Të menduar mirë. Faleminderit. Të lumtë. Faleminderit. E mos ishtë përblesh në natë, vratë zoti. E, ima... Mozam, kjo është duratë që unë kam darë për ty. Shumë faleminderit. Dhe këtë duratë, bashkë me Mirnjojën, do e kesh pas 6 jave. Shumë faleminderit. Nga sot zyrtarisht, je fituese e smimit Best Interpretim, si interpretimi më i mirë i poezisë dhuruar nga Talent Show. Shumë faleminderit. Kemi bashk, do kemi bashk, do të themi nga kamera bashk, e pa 6 jave do kemi në skenën madhe për ta marrë. Shumë faleminderit. Edhe ai çka tha, po ma lëve ta marr me vetë, thashë jo po sta jam, thashë do të pas 6 jave. I na emocionove. Faleminderit shumë. Ishte gnatësi, Mimoza Milorusi, faleminderit shumë.